Kandidat rival ka një platform tjetër për këtë. S'ka kandidat rival as në... Iglicare, është kandidat rival. Rival. Nuk ka kandidat rival. Ju pëlqen, s'ju pëlqen, ata janë kandidatët rival. Pra, unë po bëj komentin tim, nuk ka kandidat rival as në Durrës, as një vënd tjetër. Ka maska të Salike Floririt që janë aty për të kapin, për të kapur çat kapin me shpresën që do të kenë ca kështjella për të përmbysur qeverinë në Tiranë. Ani siç siç e quaj, siç e quani ju, jo vetëm që e konsideron si kandidat rival, po thadhe që do ta uronte nëse ai do fitojë zgjedhjet. Në këtë studio. Kjo është çështje e Anit në nivelin e asaj betejë që bëhet çdo ditë në qytet për kush do bëjë më mirë këtë e kush do bëjë më mirë atë. Ndërsa okay. Në nivelin nga e shoh unë, këta janë kandidat rival, këta janë kukullat faqes zezë Shqipërisë.